Miqtë e Channel-One, të kohë sërish në këtë hapësirë aktualitet, kam ndenjë të kemë në këtë biset, kryetarin e Partisë Demokracia Sociale, zotin Pascal Milo. Zotin Milo, kënaqësi, faleminderit. U mbyll së fundmi një reformë kontestuar gjithësisht nga partitë vogla, megjithatë ju jeni të vetmi që jeni shpreh shumë të shkënjur shpesh në media. Çfarë qëndrimi vjen të mbani? Të njëjtë qëndrim vazhdoj të mbaj, sepse jam i bindur që kjo nuk ishte reformë zgjedhore, pavarësisht se dikush e trumbeton si kur ishte reformë zgjedhore. Kjo ishte një paçavure zgjedhore, si mjaft të tjera që janë bërë në Shqipëri. Ishte vetëm një trukim i atyre neneve të kodit zgjedhor të mëparshëm që u shit në tregun e politikës si një arritje dhe si një standard evropian. Për fat keq është demagogjia e radhës e dy partive të mëdha politike dhe akoma për fat të keq që është parabërgatitja e disfatës së radhës Partisë Socialiste dhe për fat të keq edhe të opozitës shqiptare. Nëse ajo do të kërkohet do të hyjë në fuqi. Me sa duket do të hyjë në fuqi vetëm disa vota mund të jenë kundër në parlament. Nuk morët premtimet e zotit Rama në tryezat e shumta që keni pas sa i përket reformës. Çfarë do të bëni sa i përket bashkëpunimit me Partinë Socialiste? Zoti Rama mbajti premtimet që i ka dhënë partisë vet, nuk mbajti premtimet që kishte dhënë vet, nuk mbajti angazhimet e para partisë tij, sepse që nga projektet fillestare të Partisë Socialiste për kodin zgjedhor dhe deri tek projekti i fundit që u miratua, Partia Socialiste ka bërë lëshime të një pasnjëshme, të cilat kanë krijuar pa tjetër një rrethan as pak lehtësuese si që përpijen të shesin të shikë të kodë të rizgjedor. Është përsëri një gabim i radhës që po bën leadership i Partisë Socialiste dhe që për cilin ne për fat të keq po përsëris për të sajtën herë nuk kemi mundur të ndalim, nuk kemi mundur të bindim leadershipin e Partisë Socialiste. Jo se s'kemi patur argumenta dhe forcë logjike për ta bërë një gjë të tillë, po s'kanë dashur t'i kuptojnë sugjerimet, vërejtjet tona, punën tonë, angazhimin e vazhdueshëm, tavolinat e shumta ku ne kemi folur hapur shumë më tepër se çfarë mund të flasim në publik për t'i dhënë të kuptojë kryetarit të Partisë Socialiste dhe leadershipit të kësaj partie që të mos bëjnë gabimin e radhës që do të kushtojë humbjen e radhës. Nuk kemi ç'të bëjmë më tej përveç se të shprejmë pak kënaqësinë tonë, përveç se të shprejmë pezmatimin tonë, përveç se të bëjmë thirrje shqiptarëve që tashmë t'i drejtojnë sytë nga forca politike të cilat mund t'i çojnë në fitore, që mund t'i çojnë t'i nxjerrin nga ky llum ku ka rënë Shqipëria. Tjetër gjë s'na mbetet çfarë të bëjmë. A ka mundësi për të bashkëpunuar edhe në zgjedhjet e 2013-s në këto kushte me Partinë Socialiste, pra një opozitë bashkuar sikundër ka qenë deri tani? Jo, në kushtet e kodit aktual zgjedhor nuk ka asnjë mundësi, sepse neve nuk mund të shkojmë që të lodhemi dhe të stërmundohemi që anonimat të hyjnë në kuvendin e Shqipërisë dhe që opozita shqiptare të mund të psoj humbin e radhës. Ne do të bëjmë gjitha përpjeket që të krijojmë një front unik sa më të bashkuar dhe të gjitha forcave të tjera politike, gjitha tyre forcave që vërtet kanë një qartësi mendimi dhe veprimi se si duhet fituar. Dhe pa tjetër që ne do të shkojmë drejt kësaj rrugë për të krijuar një front. Bile tashmë dhe ideja e një poli do të ishte pak në raport me situatën e re që po krijohet. Është domosdoshmë të krijojmë një front. Një front ku të kemi një sipërmarrje masive të gjitha forcave politike dhe jo politike, të majta dhe të djatha, të gjithë ata që janë në opozit sot, pavarësisht se kujt i takojnë të majtë, djatë duhet bashkojnë të gjithë për të rëzuar këtë regjim. Sepse nuk ka rrugë tjetër, unë nuk shoh, nuk ka mundësi rrugë tjetër, ka me këtë kod Majoranca dhe Berisha dhe Partia Demokratike kanë marrë një certifikat të madhe mirësjellje që do ta keq përdorim për të manipuluar përsëri zgjedhjet. A mund të bëj një krahasim? Zoti Rama ka deklaruar në më se dy raste që gabimet të tipit të ndryshimit kushtetuese apo dhe për kodin e kaluar nuk do të përsëriten. A është tjetër rast i ngjashëm ky miratim?
është i njëjti rast. Gama Rama po bën gabimin e radhës. Po përsërit pak a shumë të njëjtat gabime që ka bërë në 2008. Dhe për fat të keq nuk ja uroi as atij, as Partisë Socialiste, por padyshim dhe as opozitës humbjen e radhës. Por qëndrimet e Partisë Socialiste aty të çojnë. Për fat të keq po e them, ndofta reflekton, ndofta i thret mendjes, ta shohim. Ka disa ditë akoma për të reflektuar, ka disa ditë akoma për të bërë përpjekje për të rregulluar çka mund të rregullohet. Zoti Milo, dy bashkëkryetaret PD dhe PS gjithashtu edhe zërat ndërkombëtar vlerësuan reformën sa i përket edhe një pozitiviteti edhe në opinionin ndërkombëtar. Ku është e keqja e kësaj reforme të miratuar? Po çfarë mund të prisni tjetër se do bëjnë bashkëkryetaret juve? Përveç se do ta miratojnë urdhrat që u japin shefat e tyre. Tu nuk ka asnjë dyshim. Çfarë mund të presësh tjetër nga ambasadori OSBE-s dhe i Odirit? Patjetër, të njëjtin gjë do të presësh, sepse ata kanë ardhur në Shqipëri që të arnojnë një kod dhe të bëjnë dhe ata kalimin e radhës, që edhe ata të përfundojnë misionin e tyre dhe të regjistrojnë në agjendën e tyre diplomatike një sukses të radhës, i cili në thelb nuk është sukses, po është reform, ose ashtu quajtur reform, në një Shqipëri që për ata përfaqëson një republik bananesh, një vend eksperimental, ku kushdo mund të vijë dhe të eksperimentoj formula nga më të ndryshmet, thjesht e vetëm se gjoja e bën këtë në emër të standardeve. Por ata nuk besoj se janë kaq të verbër sa të mos shohin që standardet që ata kërkojnë të aplikojnë në Shqipëri janë shumë larg me standardet që aplikojnë në vendet e tyre. Pse nuk ofrojnë zgjidhje të tilla në vendin e tyre, por vinë dhe eksperimentojnë në Shqipëri. Evropa nuk mund të ketë dy standarde, një standard për vendet evropiane anëtare të Bashkimit Evropian dhe një standard tjetër për Shqipërinë apo për vendet si Shqipëria. A ka rrugë për partitë e vogla përveç një grupimi siç e sërsuat më lart për një poli për të mbijetuar me këtë kod aktual? Nuk është çështja për të mbijetuar forcat tona politike. Ktu është gabimi dhe qëllimisht fryhet opinioni në mënyrë negative në adresë të partive tona, sikur halli është thjesht dhe vetëm se si do mbijetojnë këto parti apo se si do përfaqësohen këto në parlament. Nuk thelbi i problemit dhe i shqetësimit tonë nuk është ky. Thelbi i problemit është sepse ky kod nuk garanton zgjedhje të lira dhe ndershme. Do ta kuptojnë më në fund shqiptarët që ky kod nuk garanton zgjedhje të lira dhe ndershme apo do shkojnë përsëri ata të paktën ata që votojnë për opozitën pas Berihajt. Do ta kuptojnë që ky kod zgjedhor është preludi i humbjes së tyre apo nuk do ta kuptojnë. Kjo do të varet prej tyre. Ne veç po bëjmë detyrën dhe të rregjim vëmendjen që me këtë kod zgjedhor opozita është e humbur. Që me këtë kod zgjedhor majoranca, Partia Demokratike do të arrijë përsëri të manipulojë zgjedhjet, sepse në radhë para ajo ka siguruar përmes atyre procedurave gjoja transparente për zgjedhjen e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ajo ka siguruar përfundimisht përsëri që të ketë njeriu në vet në krye të këtij komisioni. Pra, nuk do ketë emrin Arben Ristani, po do të jetë një Ristan tjetër, që do ketë po të njëjtën sjellje dhe po të njëjtat qëndrime në favor të Partisë Demokratike, veç në qofë shqor dhe naiv të mos arrish të kuptosh lojën që ka bërë Berisha dhe në nënpunësit e tij në Komisionin Parlamentar të Reformës Zgjedhore, dhe veç të jesh naiv dhe të jesh qor, siç janë për fat të keq tashmë në Partinë Socialiste, që nuk arrin dot të shikojnë për te i hundës tyre se çfarë gracke u kanë ngritur Berisha. Ne s'kemi që të bëjmë tjetër veç se ti paralajmërojmë. S'kemi fuqi të ndalojmë veç fjalën e lirë në cilën ne tashmë ndoshta edhe me tone të ashpra, pasi kemi konsumuar për mbi një vit rresht tavolina ku kemi kërkuar që të respektojnë marrëveshjet, përsa kohë që nuk e bëjnë, përsa kohë që janë tërhequr dhe vetëm janë tërhequr pafundësisht nga pozicionet fillestare, ndërkohë që majoranca jo vetëm nuk është tërhequr, por ka fituar terren, kështu nuk na mbetet gjë tjetër veç se
të bëjmë detyrën që na takon në rrethanat të cilat ndodhemi. Kush të dojt na kuptojmë, kush doj mos na kuptoj. Detyra jonë është që të paralajmërojmë. Detyra jonë është që të përpiqemi akoma deri në fund. Të përpiqemi të bëjmë ç'është e mundur për të shpëtuar, të përpiqemi të bëjmë ç'është e mundur për të ndërgjegjësuar njerëzit që kështu nuk mund të ecet, kështu nuk mund të fitohet. Kështu vetëm ne humbasim betejën. Të dhe Milo, tha dy ditë më parë se do të i kërkoni Zotit Rama një tryezë për të diskutuar seriozisht edhe një herë për këtë çështje. Çfarë do të diskutohet seriozisht dhe deri tani nuk është diskutuar seriozisht? Jo, pra çfarë do të kërkoni Ramës në takim të fundit për këtë çështje? Ne do të vemi të themi Ramës këto që po ju themi juve këtu. Do të themi që përsëri ke bërë gabimin e radhës. Do të themi që nuk ndofta je në gjendje që të udhëheqësh opozitën. Do t'i themi që përsëri po bën demagogji. Do t'i kërkojmë arsye dhe shpjegime që pse po tërhiqet në mënyrë të vazhdueshme ndoshta. Nuk e di pse. Nuk është se nuk ja kemi thënë mjaft prej këtyre çështjeve. Ja kemi thënë disa herë në tavolina, ja kemi thënë pjesërisht edhe në mënyrë publike. Po ka ardhur koha tash që t'ia themi fort, përfundimisht dhe nëse nuk reflekton ai dhe Partia Socialiste, neve nuk do të shkojmë të mbytemi. Ne nuk do të shkojmë të humbasim. Ne do të bëjmë thirrje shqiptarëve siç po u bëjmë, që të krijojmë një front. Vetëm fronti e shpëton Shqipërinë. Vetëm fronti i bashkuar i të gjitha forcave opozitare mund ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo situatë në cilën ajo ndodhet. Vetëm fronti mund të bëjë që në qershorin e vitit të ardhshëm të mos kemi këtë qeverisje, të mos kemi më këtë majorancë, por të kemi një majorancë të re dhe një qeverisje të re. Një qeverisje kombëtare, një qeverisje të ndërgjeshme, një qeverisje të përgjeshme. Ndryshe, Shqipëria ka për të zhitur thellëm në krizë, thellëm në korrupsion, thellëm në krime e në vrasje, të cilat kanë vite të tëra që s'po zbardhen dhe shqiptarët e dinë shumë mirë këtë gjë. Dhe as kanë për të zbardhur kur me këtë regjim. Kur? Dhe shqiptarët e dinë mirë pse? Sepse ky pushtet dhe ky regjim i ka duart e zhytura. Kështu që askush të mos shpresoj se do të mund të ketë ndryshime thelbësore, mund të ketë cilësi demokratike në Shqipëri, me një regjim që tashmë ka dëshmuar përfundimisht se është një kopje e keqe e regjimit komunist. Thotë Milo, në prag të zgjedhjeve gjithmonë është ajo merkato e partive, e ftesave për bashkëpunim dhe koalicionit të mundshme. Ju do shfrytoni ndonjë ftesë nga Partia Demokratike apo përveç polit që pretendoni të krijohet nuk do ketë një lëvizje të re? Ne po flasim për një front kundër Partisë Demokratike, nuk po flasim për ftesat e Partisë Demokratike. Po a jeni në kohë dhe do të bëni të mundur që ky front që ju pretendoni të krijoni të dëmtoj në elektorat edhe Partinë Demokratike edhe Partinë Socialiste? Ne bëjmë thirrje që të krijohet një front i tillë. Po, sepse është vetëm rrugë e shpëtimit. A keni pas kontakt me parti të djathta që gjithashtu nuk janë shumë të kënaqur me këtë? Do të fillojmë të kemi. Kur do të filloni? Zoti Milo, ka vetëm një vit kohë për të bërë të gjithë këtë. Jeni në kohë? Ka plot kohë për të bërë front, ka plot kohë për të bërë aleanca të reja. Koha është për parë, nuk ka absolutisht vones në këtë drejtim. Koha do në dëshmojnë se qëfar do bëjmë. A shumë shpejt, nuk mund të presim formula brënda ditës, një dit apo dy dit apo tre dit pasi është miratuar kodi zgjedhor. Ma dje nuk është zyrtarizuar akoma ky kod, se pritet të njëjtën e ardhshme që të votohet në kuvendin e Shqipërisë. Prandaj unë them që me kohën jemi në regullë. Puna është kemi frymën, puna është të ndërgjegjësohen njerëzit se çfarë duhet të bëjnë, sepse për ndryshe ne përsëri do të shkojmë në një disfatë. Dhe nuk është fjala ne si forcë politike vetëm modeste si Demokracia Sociale, po këtu është fjala për një popull opozitar. Në fund fundit këtu është fjala për vetë Shqipërinë, për standardet që ajo duhet të ketë, për brezat që po ikin dhe që nuk arrin dot të shijojnë një demokraci të vërtet evropiane. Pa dyshim që në fjalorin e përditshëm të kryeministit shqiptar apo dhe të enturazhit të tij
qeveritar, Shqipëria ka vetëm suksese, Shqipëria thyen vetëm rekorde, ku do edhe për gjithë shka, por njerëzit nuk mund të ngopen me lukës brazët, njerëzit nuk mund të abesojnë më pravën e Andersenit të mbretit Lakuriq. Sotim Milo, partitë të djatha duke sigur janë më të knaqura në një koalicion, edhe pse kanë kritika të këtuk se përket dhe kodit. Me sa duke do keni pak të vështirë të bindni për të dalë kundër edhe partitës demokratike. Nuk ndodhë me opozitën dhe me partitë e majta dhe imë të anirë, pa kërimi pas shpes për plasje. Nga se vjen kjo? Ka dy arsye kjo për se vjen. Partitë të djatha që janë në majorancë, janë në qeverisje, lëkunden dhe janë midis pushtetit, që kanë, aq sa kanë, dhe nevojës për të menduar për të ardhmen e tyre. Pra, Berisha i kërcënon me humbjen e pushtetit. Kanë disa privilegje, kanë disa punësime, kanë disa të ardhura, nuk duan të ju mbasin ato. Përkohësisht, se kanë për t'i humbur, jam i sigur që kanë për t'i humbur, ose përpiqen, janë të kënaqura me statin aktual, me statusin aktual. Pra, janë të kënaqura që bëjnë pjesë në majorancë, në qeverisje, që edhe mund të jenë, por kur flasim me ne në tryeza dhe jashtë kamerave, janë thellësisht pa kënaqura. Në media, po në media ndofta kanë frikë. Kanë frikë sepse ndofta Berisha ka karta për ta dhe mund t'ja u tundë një ditë të caktuar, kështu që me mecëria e tyre dhe mua m'ka abitur dhe unë nuk kam bërthirje publike që ata të flasin në qofse vinë në tavolinën tona dhe bëjnë kaosë të përbashkët një çështje madhore si barazia e votës për qytetarët shqiptarë. Ne flasim sepse nuk kemi të kapur, ne flasim se nuk jemi pengë jashtëkujt dhe pikërisht këtu që ndronë diferenca midis nesh dhe ndofta disa kolegëve, jo të gjithëve pa tjetër, të së djathtës në qeverisjen e vëndit, apo dhe të individive tjerë të caktuar. Ne nuk kemi frikë të afishojmë pikpamjet tona, qëndrimet tona, sepse mendojmë se bëjmë mirë. Në fund fundit kjo është demokracia, sepse edhe ne nuk flasim se duam të kritikojmë kryetarin e Partisë Socialiste, apo vetë Partisë Socialiste, por ne mendojmë se Partisë Socialiste po bën gabim në radhë parë për veten e vetë, për fatin e saj dhe për të ardhmen e saj, dhe të atyre shqiptarve që në majorancë kanë votuar ata për shumë e shumë vjet. Do të milë një analizë të shkurtër, cila është arsye që shoqëria shqiptare është e pafuqishme për të krijuar mekanizma të protestës dhe ngritjes së zërit ndaj padrejtësive? Mungon një shoqëri civile aktive e ndërgjegjshme. Ka disa segmente të shoqërisë civile të cilët dhe u ka mbetur emri si përfaqësues, sepse ato me kohë janë bashkuar me pushtetin, ose të them më mirë, bëjnë kompromiset e radhës me pushtetin e radhës. E dyta, ka segmente caktuara të shoqërisë civile të cilat janë të lodhura nga ajo mënyrë të luftuar që ata kanë bërë me kohë. Tu nuk është koha vetëm e fjalëve tani, po është koha e aksionit politik masiv, konkret, gjë që nuk e kemi parë tek përfaqësuesit të shoqërisë civile. Dhe e treta dhe më e rëndësishme në fund fundit kjo është dhe kultura politike e shqiptarëve. Kënaqen me pak, kënaqen të kenë, të shtypen, të çfrytëzohen, të përdhunohen nga i më i forti. Kështu kanë jetuar shqiptarët historikisht, nuk duhet të harrojmë të, unë jam historian dhe e di, në kohën e perandorisë osmane, pëlqesh perandoria osmane, në kohën e Ahmet Zogu të pëlqesh mbreti Zogu, i shtypte, i shfrytëzonte, dhe tash ka nostalgjik që do të ngrejnë këtu edhe monumente, kujt? Ati që i ka shtypur, ati që i ka vrar, ati që i ka, i la në mizerje, po kështu ka nostalgjik të Enver Hoxhës, të regjimit komunist. Pse? Pse i ka shtypur, i ka qëritzuar, i ka mbajt zap. Tashi ka rrasë Sali Berishës. Pra, pajtojnë përsëri me një në mos diktator me tiparet plota, me një politikan dhe qeveritar autoritarist, që përdor shumë metoda tipike për të kaluar në komuniste në qeverisin e sotshme.
pra që është njeriu i radhës i fort në Shqipëri. Pra shqiptarët janë mësuar të respektojnë të fortin. Nuk janë respektuar nuk janë mësuar të respektojnë ligjin. Nuk janë mësuar të respektojnë qytetarin. Pra ata kanë respekt për dhunën që i shtyp dhe jo për kulturën dhe demokracinë që i respekton. Duhet të zgjedhin tashmë. Ka ardhur momenti të zgjedhin. Nëse duan të vazhdojnë të shtypen, të çfrytëzohen, të përdhunohen politikisht dhe nga pikpamja sociale, le të vazhdojnë të votojnë. Nëse duan të respektohen dhe të bëhen qytetar evropian, ja u kemi treguar alternativën se si mund të bëhet kjo. Dhe tashi më shumë se kur po u bëjmë thirrje, se nuk ka kohë më. Koha ikën, edhe ata duhet vendosin, se në fund futit njeru je vetë shansi, njerën 4 vjetë vendosin. Dhe po e umrë dhe këtë herë, këtë shans, atëre le të vazhdojnë të ullërin, jo më të ankohen, po të ullërin rrugëve për shansin e humbur që të bëjnë një ndryshim demokratik të qeverisjes, me qëllim që të japin një shans edhe atyre që janë të ndërgjegjshëm që çdo duhet bërë. Të njëjtën pyetje për elitën drejtuese politike, pse vetëm ne shqiptarët përgjithsisht vuajm pasojat e një politikë bërje jo të mirë të çdo qeverisje, shpesh edhe konfliktuale edhe me vetë Bashkimin Evropian, pasojat janë ata humbja e statusit dhe shpesh dhe ide ose ndërvendet e fundit në rajon që ende po vuajm këta pasojat të politikë bërjes. Nga se vjen kjo emet e klasës politike drejtuese? Është produkt historik. Njerëzit e urt kanë thënë çdo popull meriton qeverisjen e vetë. Ky është niveli i kulturës demokratike që ka ky popull. Ju e shikoni që një shumicë e madhe e njerëzish dhe votusish e shesin votën e tyre për një thesme miell, për 5.000 lek të reja. Dhe janë gati të vuajnë 4 vjetë se kanë marrë një thesme miell në një ditë. Pra, çfarë pret kur një njeri apo një komunitet kënaqet me një thesme miell? Ai në radhë parë ka përdhunuar identitetin e tij, ka përdhunuar qenien e vet si njeri, po edhe si një qytetar me vedije politike për të përdorur vullnetin e tij në një moment të caktuar në mënyrë më të drejtë të mundshme. Që këtu ky popull do ketë këtë produkt. Se edhe këta lider politik nga këpohë dalin, nuk vin nga hëna. Nga po këto zakone kanë marë, po këto edukat kanë marë, po këto vese kanë marë dhe i transplantojnë në politik. Dhe kur shkojnë në qeverisje, nga politika në qeverisje. Pra nda i shikon me bollëk fenomenet orientale të trashëguara të një populli që i ka munguar sensi i orientimit demokratik, se si që të thash, ka qenë gjithmonë i shtypur, i çfrytëzuar, i nëpërkëmbur, dhe i është bërë edukat pajtimi me të keqen. Nuk revoltohet për padrejtsin. Shumë rrall, në një kohë që të jesh qytetar evropian, në radhë parë do të fillosh nga shenjtëria e votës, do revoltohesh se të kanë vjedhur votën, jo shtëpin, jo kuletën, po votën. Vjedhja e votës është më e shenjtë, më e rrezikshme, më e rëndësishme se sa vjedhja e kuletës, se sa vjedhja e shtëpisë. Se të kanë vjedhur qenien tënde, të kanë vjedhur gjithçka që ke të shenjtë në shpirtin tënd. Prandaj them që këtu ka nevoj për një përmbysje konceptesh, tu ka nevoj për një kulturizim si proces të vetë elektoratit shqiptar, e cila nuk mund të bëhet brenda një dite, nuk mund të bëhet brenda një jave, as brenda një viti. Ky popull është do ko shumë që të arrijë të ndërgjegjësohet dhe të vijë në nivelin
e një qytetari të mesëm evropian, që e kupton, që nuk e shet votën e ti. Për qamet nuk e kupton, bile, se si mund t'i kërkosh një që të tilë. Kurse këtu, bëhet batërdia. Trasat me para, para qendrave të votimit, ditën e fundit, shpërndajmë para dhe blihet vota. I kemi parë. Pra, çfarë pret? Ky produkt është rjedhoj e këtij backgroundi social. Prandaj ne po flasim me të madhe. Prandaj bëjmë thirrje. Shqipëria më tepër se kur ka nevojë që të rikonceptoj qënjen e vetë sociale. Ka nevojë të bëjë një përmbysje në koncepte, të largohet nga orientalizmi dhe të kthehet nga evropianizmi. Po është një fjalë goje ta thuash, por është një histori e tërë në mes, dhe që është dëshmuar se sa larg është orientalizmi që sundon akoma në konceptin social-politik në Shqipëri me evropianizmin. Në këto 20 vjetë është provuar se ku ta provonin shqiptarët për para në kohën e diktaturës komuniste, ku shtlejonte të priste gjuhën edhe kokën. Në kohën e regjimit zogut ndodhe po e njëjta gjë. Tani që u çliruan në këto 20 vjetë që ndihen të lirë për të folur aq sa mund të ndihen të lirë, tani që kanë parë edhe Evropën me sy, tani po del në pah ky hendek i thell social, ky hendek i thell në kulturë që ekziston dhe që nuk mund të mbushet brenda një kohe shumë të shkurtër. Do paguajmë haraçin e vonesës historike që kemi në zhvillimin tonë si komb. Dhe reflektimet e kësaj vonesë historike shfaqen edhe në jetën politike, ekonomike, sociale të Shqipërisë në raport edhe me fqinjët, pale me Evropën. Dy pyetje të fundit. A do e meritojmë dhe a do ta marrim statusin kandidat në vjeshtë? Do të na e japin nëse do të shikojnë që kemi bërë edhe ndonjë pseudo reform tjetër, sepse më shumë duan të na mbajnë nën kontroll se sa të na lënë jashtë kontrollit. Se kanë frikë se mos krijojmë probleme të tjera akoma më të mëdha, për cilat ata duhet të paguajnë akoma më shumë nesër. Imuniteti është një çështje shumë e debatuar aktualisht, po ka nisma parlamentare për ta e hequr në një kohë kur duhen luftuar edhe ata fenomene drejti ku që thatë për politikë bërin dhe politikanët në Shqipëri. Si e shihni, si lëvizjet, a duhet ndërmarrë? Për mua imuniteti për politikanët duhet hequr që nesër të zhvishen nga të gjitha atributet, sepse kështu disa politikanë hajdut në fund të fundit do të ndruhen për të mos vjedhur shumë, ose për të më zvjedhur as pak, në qofë se do të rezikojnë nesër burgun. Por unë kam frikë se ende s'kemi gjyqtarë dhe prokurorë që t'i qojnë politikanët në burg, se edhe ata kanë problemet korupcionit brënda radhëve të tyre. Kështu që këtu nuk dihet se kush do t'a bëj ligjin dhe kush do t'a zbatoj atë. Dhe kjo është e keqja më e madhe. E gjithmonë t'ju kesh në biseda dhe të ftuar në emision. Ishte kënaqësi. Falenderoj.